Acari dhe i ftohti mund të kenë efekt shkatorues në bim të caktuara që ne mbajmë në kopshtin, oborrin apo dhe balkonin e shtëpisë tonë. Por janë disa këshilla në fakt që ne duhet i kemi parasysh në mënyrë të tillë që t'i ruajmë këto bim gjatë periudhës së ftohtë të dimrit. Për këtë do t'na ndihmojë më shumë agronomi zoti Xhevahir Tahiraj. Zoti Tahiraj, mirë se ju gjejmë fillimisht. Mirëserdhë. Jemi në kopshtin e shtëpisë tuaj, gjejmë bim të shumta, erza të shumta, fruta gjithashtu, dhe duke qenë se jemi në një stin pak delikate dhe që duhet ndoshta një kujdes i shtuar për këto bim, për shkak të ngricave, të acarit, të ftohtit, a ka disa këshilla të cilat duhet i kemi parasysh në mënyrë të tillë që mos na dëmtohen këto bim? E drejtë. Tash kjo është një temë e gjerë shumë dhe temë shumë teorike, por që njerëzit nga përvoja e kanë kthyer në një temë shumë praktike. Din t'i japin dëm, t'i japin zgjidhje problemeve dhe fenomeneve të jashtëzakonshme, dëmtuese, shkatërruese të bimësisë, po dhe të tronditjes të ambientit në tërsi. Tash janë fenomene të natyrës dhe unë i ndaj në dy kategori. Fenomene të natyrës që dëmtojnë bimësinë na pakujtesia jon dhe na mundësia për t'i zgjidhur gjërat dhe për t'i përballuar, ka dhe fenomene që njeriu sot për sot vetëm me institucionet shkencore mund t'i parashikoj, t'i evitoj, por nuk i përballon dot. Fenomenet e turbulencës planetare, siç është tsunami, janë rufet, janë tornadot, janë tërmetet, janë fenomene që vetëm mund t'i parashikosh dhe për t'i ulur dëmtimin në botë. Dhe kjo është një domosdoshmëri e bashkëpunimit të shumë popujve, të shumë kombeve, të shumë shteteve, veçanërisht të institucioneve që sot me mënyrën satelitore parashikohen shumë gjëra. Dhe në rastin konkret, duke qenë se kemi prezente këto fenomene natyrore dhe natyrisht të pashmangshme, ka mundësi parandalimi apo ndoshta edhe gjatë kohës pra që mund të jetë shiu, era i ftohtë, ngrica, acari në mënyrë të tillë që ne t'i ruajmë bimët që kemi në kopshtin tonë, në oborrin tonë apo edhe në balkone, pse jo? Këto tashi janë fenomenet që njeriu i ka në dorë. Ne kemi arritur nivele të larta shkencore. Kemi eksperiencë, kemi përvojë. Njeriu pranej është grumulluar që të ndihmojë njëri tjetrin. Për shembull, qytetet e mëdha mbi 1 milionçe kanë efektin serë, se mbrojnë njëri tjetrin. Pa. Ja, kjo muri, kjo avllia, kjo muri, kjo perdja e gardhit andej, mbrojnë njëri tjetrin. Pra, formohet efekti serë, duke filluar që nga bimësia e deri tek njeriu. Pa. Ka filluar banesa tani, ta bësh me kapot, ta veshësh, ndryshon banesa ime nga jashtë brenda 6 deri 7 gradë, vetëm sa 3-4 vjet që e izolova. Tani baça mbrohet kollaj. Nga 53 bimët industriale, bujqësore, ushqimore janë përshtatur vertikalitetit. Dhe nuk ka nevojë domethënë ti mbroj. Pse? Edhe grurin në malësi e mbron bora. Sa bie bora është ajo krijon poshtë bimësin e ruan si punë e plasmasit bora. Se ne borën e shikojmë të ftohtë të bën, po ajo poshtë bën efekt në vet. Bora ruan dhe kavaletat e prodhimit të lakrës, të preshit, të patates, të gështenjes i ruan bora. Perimet janë të kushtëzuara të mbrohen. Të gjitha llojet e perimeve me përjashtim perimeve të dimrit që durojnë minus 5, minus 7, ka dhe minus 15 si lakra, minus 15, minus 16, gjithë vendet e veriut preshin e lakrën e tërë, këto i kanë perimet e tyre dhe i mbron. Dhe dimri, perimet e pranverës dhe perimet e vjeshtës duhen mbrojtur me serë. Në rast se nuk e kemi, për shembull, mundësinë për ta realizuar një serë, mini serë të tillë me xham.
Ka mënyra alternative, plasmasi? Plasmas me harqe hekuri, merë hekur 10, 12, mbeje harqet, ngulin në tokë, mbeje plasmasin prije me masinë e saj dhe e man të lidhur në dy qoshe, e tërheq njëri e lidh në një anë, në anë tjetër e tërheq dhe e varë anësh si punë e kasollës. E bërë edhe ajros, edhe mulon natën, edhe hap ditën për rreze dielli, edhe mulon në temperatura të ulla. Pra e janë forma shumë praktike që këto ruhen në prodhime masive pasaj për treg dhe për eksport, janë sera që ndërtohen për 5 vjet, për 10 vjet, ato janë investime të cilat me pleun brenda që lëshon temperaturën e tokës e ngrohë gjithë tokën dhe me plasmasin sipër që mbron gjithë rrezet e diellit, i akumulon dhe i kthen në nxehtësi, krijohen kushte të favorshme për të zhvilluar një konvejer të perimeve që nga domatja, speci, patelxhani, bostanet, trangulli, të gjitha kungulli, të gjitha këto brenda serës. Këto janë prodhime pasat. Ja, është ne, për masën, pra janë më masive. Më masive. Por në rastin kur ne për shembull kemi oborrin, kemi ndoshta dhe balkonin. Vlen njësoj kujdesi sikur e kemi në apartament. Në balkon, në formë të perdeve i qas te muri i balkonit ose te ajo kanjëllat e balkonit, qas veçanërisht duhet zgjedhur balkoni nga jugu dhe nga perdnimi. Që ekspozicioni tjetë sa më shumë orë me një diell, edhe mjergull tjetë, edhe vranësir tjetë, por ama rrezet e diellit depërtojnë edhe vranësir edhe mjergull. Është një qikë si i ftot, jo i hidh, po i ftot i dobë. I pranueshëm. Me gjitha te, një plasmas i bardhë, gjithmon i bardhë, plasmasi, sepse aji nuk i thujën rrezet, por i futë rrezet të bimësia, e hedhën formë të perdës, vetëm mos të preki bimën, i bënd sa harqe me tel, dhe hedhë praktikisht në balkoni, e lidhë në balkoni që mos të tundi era, dhe e ruan këto erzat, duhet aty në kuzhinë. Dy fenomenet që ndikojnë në të ftohtë në ngrica, janë erat e kontinentit dhe temperaturat e vertikalitetit. Ne jemi buzë detit, por kemi një vargmale që nga Alpet, deri këtu Tirana, për shembull, vargmali i Skënderbeut dhe i Dajtit, e mbron Tiranën, e mbron gjithë fushën e Tiranës në mënyrë të përsosur. Pasaj në 285 ditë me diell që ka Shqipëria, është një favor. Edhe efekti seri këtyre përqendrimit të fshatrave, të qytezave, të qyteteve, qyteteve të mëdha, janë 1,5 milion banor që nga Kamca, Fushkruja deri në Tiranë. Dhe në mënyrë të pashmangshme pra është 1,5 milion i thon 50% të popullsisë së Shqipërisë. Të lutem shumë që është përqendruar këtu. Ky është një serë e vogël. E mbretur nga kodrat, nga male këtu përreth, një fushë e mrekullueshme. Erat e kontinentit këtu tek ne ndikojnë 25 ditë në vit. 25 ditë në vit bujku, paçevani, ato avisat e shtëpis, ato duhet patjetër të kenë ca koncepte të mbrojtjes. Konceptet e mbrojtjes, sepse ngricat favorizohen nga dy faktorë, nga lagështira dhe nga erat e ftohta. Prandaj, gjatë dimrit, edhe luleve, edhe erzave, një herë në javë një gjysë gotë ujë për vazët të hedhësh, një herë në javë një gjysë gotë ujë për... Po të bënë vëki, sa sa verja zdo ujë fare një herë mojlerë, se është deve. Ky, bari, në bache, si e kam mbjellë tërë bache në shumë. Po, është i domosdoshëm bari pëse... Bari është i domosdoshëm... Në bache të shpive, në bache të shpive, sepse jo vetëm manë pastërti, por largon lagështirën. Lagështira është ajo që me temperaturat nga zero e poshtë minus, ajo lagështira formon grimca akulli, si kati dytë i frigoriferit, i bërë dëmton. E dëmton, bimën, provimin. E dëmton tokën.
temat që janë shumë delikate. Tani u hudhët ple i freskët. Dhe mbulohet me qikë rarë, me qikë dhe, rotu te kurora. Ajo e ngrop trupin, rrenjit dhe tokën për rreth agrumes. Ajo e ngrop, e mban të ngrot. Letë venë temperaturat minus 5, minus 7, minus 8 gradë. Ka nduruar këto. Sepse ciklit e fenomeneve jesh natyrore, tëftotot, gricat, bora, stuhit, ka një përsëritje, tërmeti ka 11, në çdo 11-12 vjet ka tronditje të mëdha, ndërsa këto fenomene të tjera shkojnë nga 18 në 21 vjet. Edhe bora e kënaqë edhe mizoqe në e herë, bie edhe në mizoqe, po bie një herë në 12, në 15 vjet përsëritet, edhe u duket një fest e madhe gjithë Shqipërisë kur mbulohet me borë, edhe quhet bardhësia, bora, etjera. Populli e quan prodhim, e quan sukses. Sepse, vërtet, kur bie bora, ulliri që është i bregdetit, i vendeve të ngrota, themi ne se dëmtohet. Jo, për kundër e thi. Atë vit që bie bora, ulliri dyfishon prodhimin. Se bora shkrihet nga dalë. Bora shkrihet nga dalë dhe formon rezerva të mëdha ujore të rrenjë të ulliri, se ulliri s'ka që me thi se ka rrenjë sistem rrenjore të fuqishëm, po i ka të qëruar ato rrenjët edhe ato e duen të gacë me lagështirën e gjitha. Edhe në këtë koncept, bora është një fenomen i pranushëm dhe i mirë. Nuk s'duhet kemi frikë nga bora, duhet kemi frikë nga stuhit. Po, kemi dëgjuar shpesh, zotë Gjevahir, që ndoshta kur kemi bim të ndryshme edhe në balkonin e shtëpisë tonë, si mjet alternativ për të ruajtur këtë bimësi, janë edhe dritat e ndryshme. Pa tjetër, dritat jo vetëm si fenomen i ngrohtësisë minimale që formojnë në ambientet e brendshme dhe janë të domosdoshme. Por ato janë të domosdoshme se drita stimulon fotosintezën të bimët. Me përjashtim në mullagës edhe një lloj kajo, dhe në errësirë edhe në dritë. Të gjitha bimët e tjera e duan dritën. Duan dritën për të krijuar fenomenin e fotosintezës, atij elementit ngjyrues, elementit ushqyes që gjithja e kthen tek bima, te rrenjë, atëra e kalon në sistem të limfës. Qarkullimin e limfës. Drita është e domosdoshme. Pra, zotë Gjevahir, cilat janë disa nga këshillat të cilat nuk duhet t'i shmangim, por që duhet t'i kemi parasysh në momenti që kemi bimësi në oborrin, në baqen e shtëpisë tonë, por edhe në balkone? Në baqe janë 5 element. Është muri rrethus, janë gjerdhet, erkthys, ato që e mbrojnë tër baqen. Pa. Edhe nga erat e kontinentit, pa, e mbrojnë. Erat e kontinentit janë erat e ftohta. Erat jugore, erat lindore, erat këtu janë domosdoshme për ta zhvilluar. Edhe gjerdhet mbrojtës, erkthys. Në fushat e gjera ne kemi përdorur kallamat, kemi përdorur vargun e kallamat, kemi përdorur palmetën e ullinjve Frantojo dhe Frangiovento. Italisht do të thotë erthyks, ullinj të varieteteve që zhvillohen shumë shpejt. S'ka ndonjë prodhim kushedisë të madh si volum, si rreze vaj, pëse volum kanë goxha ato, edhe Frantoj, edhe Frangiovento. Por rritë e fuqishëm. Gjithë vreshtat e Vlorës ne imronim me vargun e mbjelljes ullirit Frantojo dhe Frangiovento. Tjetra është lagështira. Kullimi, pëse themin e kullimi në tokë? Kullimi tokës. Ore, mbol edhe grurin. Ajo është këtë lagështire ashtu. Po gruri s'prishet në 2000 metrë në Shishtavec të Kukset. Pse e ze bora në nëndorë, sa e ke mbjellti, bora është një organ për atë bimësi. Në pranë verë që ikën bora, shpërthet dhe bima. Baqa, të pra, lagështiren, murin, efektis serë, perimet dhe erëzat pa tjetër. Një hark, një serë, një tunel me plasmas, e ketë domosdoshëm që të kesh perime gjithkohon në baqë. 20
20 fije qep, 10 fije hudhër, 50 fije kështu majdanose, kopër e tëra përdor, edhe çik spinaqe, gjithë për dimrin. Se këto lakra e preshje, këto gjitha kanë dhe fshatrat kanë mundësi që veten e tyre ta ushqejnë shumë mirë me këto metoda, ta ruajnë për çdo periudhë të vitit. E kanë, nuk ka pse të tremen të ftohtit, ngricave të tëra, sepse e thash përveç këtyre 5 elemente. Pastaj në përpallate, në për ato erzat i ketë të tëra në për vazë, në për vazë, në balkone, e vërtetë. Bëj 20 lule, po bëj edhe 10 të vazë me erzat, të lutem shumë. Bota ka filluar me qeska edhe domaten në përsera. Me qeska, me qeska të mëdha. Heqja e ujit, plasmasi, mbrojtja, pasaj, edhe ky bare që themu, e mbron shumë tokën. E mbron shumë tokën. Se le ky të ngrihet atje, nuk ngrin atje, le vej 10 minutë, nuk e le ky bari. Bari të vej ky. Ky rritet vetë, shtohet vetë. Kur e kam mbjellur, unë e kam mbjellur 10 cm larg nga njëri tjetri. Që po, pra që e ka efektin mbrojtës. E ka efektin mbrojtës sidomos në stinën e ftohtës të dimrit. Ky është guna e çobanit. Zoti Tahira, unë ju falenderoj shumë për gjithë informacionin që ndatë me shikuesit, lidhur me mënyrën se si ti mbrojnë bimët e tyre të ndryshme që kanë mbjell në oborre, në baçe apo edhe në balkone të apartamenteve. Ju uroj shumë suksese. Ju faleminderit juve. Një falënderim për tërë ekipin e RTS që është ka mbetur televizori serios në gjithë mass media shqiptare. Faleminderit shumë zotit Tahiraj, edhe është kënaqësi për ne pasi brizi juaj sidomos është vlerë shtuar për ne dhe mësojmë me kënaqësi nga ju. Dëgjojmë me kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë.